që nga ora 19 e pas ditës së djeshme disa lagje të qytetit të Shkodrës nuk kanë energji elektrike. Kjo ka ardhur për shkak të një defekti të shkaktuar në kabullin e tensionit të mesëm. Si pasojë këtij defekti janë pa energji zona ish artistikës dhe lagja tre herojt. Me një herë pasi janë njohur me problemin, punojësit e Oshee të Shkodrës kanë nisur punën për të konstatuar se ku ishte defekti, mirëpo janë tërhequr për faktin se nuk disponojnë një aparaturë të tillë dhe për këtë është kërkuar ndihmë makinës së gjetjes së defekteve nga Tirana. Ky defekt është gjetur në afërsi të shkollës pyjore dhe më njëherë një personel punojësi të Oshee Shkodër ka nisur punën që në 5 të mëngjesit të ditës së sotme për të riparuar defektin. Kena një defekt e fidit 2 që quajmë na, që furnizon pjesën nga lagja e rrit deri mas stacionit trenit, bloku i pallateve komplet. Defekti ka ndodhur diku rreth orës 7 dje mas dite. Jena mundu me bë maksimumin me ata mundësi që kena. Në momentin që jena tërhekna, në pa mundësi sepse nuk disponojmë aparatura për gjetjen e defektit, është lajmëru makina e gjetjes defekteve Tiranës dhe në orën 5:20 të mjesit sot është konstatuar defekti. Siç e shihni edhe vet, kena marrë masat, drejtoria rajonale në bashkëpunim edhe me drejtorinë e ujësjellës që e falenderoj, që na rrin gati me mjetet për hapjen e gropave, po hapim vendin për riparimin e defektit. Ka plas kabli tensionit mesëm, pra është një defekt që ka ardhur vetë. Dyreku garanton se brenda pak orësh do të rikthehet energjia elektrike në lagjet e qytetit. Shpresojmë që deri në drek gjithë zona me u furnizuar me energji elektrike. Gjithashtu burime pranë Oshee Shkodër i than Star Plus se mungesë me energji elektrike ka patur edhe në zonën e Dobraçit për shkak të dëmtimit të fidrave ajror, si shkak i erës së fortë gjatë natës. Fal gatishmërisë në terren, grupet operative të Oshee morën masat e menjëhershme për të rikthyer energjinë elektrike.